Por zoti Mulliçi, duket se gjatë gjithë kësaj kohe kemi pasur edhe zhvëmendje të zhvendosje të vëmendjes sa i përket të gjitha çështjeve pra asociacionit, dialogut, por edhe marrëveshjeve. Pyetja ime është se pse të dyja palët tashmë si presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić por edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti po përpiqet të fitojnë kohë sa i përket këtyre çështjeve. Unë mendoj se kryeministri nuk ka shkuar në drejtim, punoi me kohë, ai ka paracit pikpamjet e ti, ka shprej vullnetin që të nënshkruhet dhe aneksi i planit Franco-German, të cilën gja nuk e ka pranuar Vučić, a i gjithmon po kërkon të implementohet asociacioni. Dhe une nuk besoj që ai mendon diçka një asociacion tjetër për pos asociacionit me kompetenca ekzekutive, që është një pushtet i tret i pa pranushëm për parin në Kosovës. E shben shtetësinë e Kosovës. Dhe unë mendoj që kryeministri nuk do të pranon një gjatë e tillë, edhe deklarimi i tij fundit është se asociacionin e tillë nuk e pranon, madje duke kërkuar që pala serbe së pari të firmos planin për aneksin e planit franko-gjerman për të shku më tutje.